Godinat e kopshteve numër 1 dhe numër 2 në qytetin e Burrelit po nënshtrohen një rekonstruksioni të plot. Puna fillimisht ka nisur në kopshtin numër 1 ku përfshin edhe rekonstruksionin e objektit brenda dhe jashtë, termoizolimin e tarracës, vendosje të sistemit të kaldajës, shtresë parketi, instalime të reja elektrike e të tjerë. Për të mos penguar procesin edukativ në të dy kopshtet njëherësh, puna aktualisht është përqendruar në godinën e kopshtit numër 1. Fëmijët që ishin pjesë e këtij kopshti janë zhvendosur në godinën tjetër e pas përfundimit të gjithë rekonstruksionit do të rikthehen në mjedise me standarde bashkohore. Të njëjtit rekonstruksion do të nënshtrohet më pas edhe godina e kopshtit nr. 2. Projekti bashkisë MAT për rekonstruksionin e këtyre dy godinave të kopshteve është financuar nga programi bashkëpunimit italo-shqiptar i zhvillimit IADSA me një vlerë prej rreth 34.1 milion lekë të rinj. Afati i përfundimit të punimeve për këto dy objekte është 6 muaj.